4 muaj para zgjedhjeve, kure bashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka shpallur një tender me vlerë mbi 7.8 miliard lek. Ky prokurim ka si objekt rehabilitimin e infrastrukturës publike në zonat e reja të shpallura për ndërtimin e pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, por edhe këtu nuk mungojnë çudit. Dokumenti voluminos prej 94 faqesh sqaron kriteret dhe procedurat, por nuk ka specifikime për punën që do të kryej subjekti fitues, sa metër apo kilometër rrugë do të bëj, si apo ku do të realizohet investimi. Një prej shtojcave vendoset në mënyrë përgjithësuese, në zonat si në kombinat, njësi administrative numër 4 dhe 8, zona Pesmaj, Zalher, Vaqar, Pez, Ndroq, Baldushk dhe Universiteti Bujqësor i Tiranës. Për më tepër, do t'jetë autoriteti kontraktor që në këtë rast është Bashkia e Tiranës, që do të përzgjedhë cila kompani është e përshtatshme për të marrë pjesë ose jo. Marveshja kuadër do të zbatohet me ndërgimin e ftesave për ofertë tek operatorët ekonomik pal në marveshje. Një tjetër specifikim i çuditshëm është edhe fakti se autoriteti kontraktor ka të drejtë të kërkojë më pak apo më shumë objekte se ato të parashikuara, por edhe koha e vënë në dispozicion në shtejet e shkurtër. Pavarësisht festave të fund vitit, procedura me fond të rreth 70 milion euro është hapur në 23 dhjetor dhe do të mbyllet me 6 janar. Sipas të dhënave në Agjencinë e Prokurimeve Publike, kuzgjatja e kësaj kontrate është jo më shumë se 4 vite.